pas vërshimev që ndodhen këto dit në Shkub dhe pas kërkesës së shtruar nga dritoria për mbrojtje dhe shpëteme e Republikës Macedonis. Kosova ka dërguar një ekip nga Agencia Menagjimit Emergent e Ministrisë Punve të brendshme për të ndihmuar vendin fëqin në menagjimin e situatës. Dritori për gjësërmi Agencisë Menagjimit Emergent, Fadil Kodra e përcoli këtë ekip duke uzuar për regulat, procedurat dhe operacionet që do të kryin atje në mbështetjet e qytetarve të goditur nga fatkecia. Dritoria për mbrojtje dhe shpëteme Gotiem e Macedonis, tani për tani më së shumë t'i ka nevoj për pompa thithse, 800 dhe 1.500 litra. Pasi që ne kemi kapacitetet të tila në përgjigjet e kërkesës së kësaj drejtorie, ekipi i AMOES u toj për në shkup me këtë përbërje. 8 pjestar, 3 automjete, 2 automjete me 4 pompa thithse, gjithsej 4 pompa 800 dhe 1500 litra dhe 1 automjet i komandës dhe mbështetje logistike thuhet në komunikat. Ekipi nga Kosova do të qëndrojnë në bështetje të dritorisë për mbrojtje dhe shpetim të Macedonisë deri me 12 goshtë. Gjatë kësaj i kohë, ajo do të kry operacionet të shkarkimit, thithjes e ujra nga shtëpit e përmbytura nga vërshimet. Ga dishmenim për t'i dalë në ndi Macedonis e pa t'i shpërë presidenti Kosovës Hashim Thaqe dhe krye ministri Isa Mustafa, por për këtë qështje është diskutuar edhe të hënë në komisionin parlamentar për pun të branshme dhe siguri. Nga vërshimet në Macedoni kanë humbur jetën bëj 20 persona përsa ko që dëmet materiale janë shumë të mdha.